shikues të Vizion Plus, përshëndetje, do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot nesër sipas zonave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme ka qenë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, moti ishte me brendësira mesatare deri të dhëndura. Rishit e shiut kanë qenë prezente të herpasershëm me intensitet të ulët deri në mesatar. Në lartësi mbi 100 metër në veri të vendit dhe në lartësi mbi 400 metër, rishit ishin edhe në formën e dëborës me intensitet të ulët lokalisht mesatar. Era ka frymë me drejtim kryesor nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 2 deri në 8 metër për sekond dhe hera herës ajo ka fituar shpejtësi deri në 15 metër për sekond duke bërë që dhe valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 0 deri 5 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 5 deri 12 gradë dhe në bregdet nga 7 deri 13 gradë Celsius. Përse i përket, ditës së diel do të mbetet mjende në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, por më të ftohta. Moti parashikohet me vranësira dhe intervale të shkurtra kthjellimi. Rishit e shiut pritet të jenë të herpasershme me intensitet të ulët deri mesatar në zonën bregdetare dhe në veri perëndim të vendit. Në orët e pasdites, rishit e shiut do të jenë me intensitet mesatar në jug të vendit. Në lartësit mbi 100 metër në veri të vendit dhe në lartësit mbi 400 metër në pjesën tjetër do të kemi rreshtje dëbore me intensitet mesatar. Era do të vijojë të frymë me drejtim nga juglindja dhe verilindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitojë intensitet deri në 15 metër për sekond duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 3 deri 3 gradë Celsius, në zonat e ulta nga minus 1 deri 11 gradë dhe në bregdet nga 3 deri 11 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërme do të ketë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet kryesisht i vranët me rishë shiu, pritet jenë me intensitet mesatar lokalisht të lartë për gjatë dijes bregdetare. Në pjesën më të madhe të rajonit, pritet që rishët jenë në formën e dëborës me intensitet mesatar deri të lartë. Përsa i përket kontinentit evropian, nga dishulli Apenin dhe brigjet e Egjeut do të vijojnë të mbeten në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, të cilat do të cilin mot me vranësira dhe rreshtje shiu me intensitet mesatar. Ndërsa Italia do të vazhdojë të jetë në ndikimin e rreshtjeve të dëborës deri në kotat e ulta. Pjesa tjetër e kontinentit do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Ku kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takofshim.